Përshëndetje. Lënda që do të marrim sot është matematik dhe klasa është sërish ajo e 5. Do të marrim rrëmbullakimin e numrave 4 shifror në mishën më të afërt. Pra, në qofse në orët e kaluara në rrëmbullakosëm me 10 qet dhe me 100 qet më të afërta, sot do të rrëmbullakosim me mishën më të afërt. Tema jonë e dytë është mbledhja e numrave 2 3 shifror me njëri tjetrën. Kemi mësuar të mbledhim numra 2 dhe 3 shifror që nga klasa e fundi klasës së tretë kështu me radhën të katërtën. Fjalët tona kyçe do të ishin shifër, numër, vend ndodhje, rende. Një shedhje që qinë që mishe, klasa, klasa e thjesht, klasa e misheve. Pra këto janë fjalët që na duhen pa tjetër për të menaxhuar dhe vazhduar mësimin ton të radhës. Do të rikujtojmë dhe njëherë, për të shkruar të gjithë numrat në përdorim shifrat. Dhe shifrat e dhëna janë nga 0-ja deri në 9 vargu i numrave. Vendosja e tyre dhe pozicionimi i tyre në tabelat tona ose në vëndet të ndryshme, pra një numëror mund të zërë në pozicionit të ndryshme, vëndet të ndryshme. Mund të jetë njëherë 10, më pas mund të jetë 100, mishe, 10 mishe, 100 mishe, kështu me radhë. I njëjti numëror dhe jo më radhë, por dhe herë në kaluar, unë ju dhashë raste kur pozicionimi një numri në rendet të ndryshme bënd të rritjen ose vlerën ulljen e vlerës së numërorit. Ajo që ka nuk duhet arruar dhe theksoj me forcë është, si pas vëndit që zë, shifra merë vlerat të ndryshme. E thashe dhe njëherë, nënta mund tjetë njësha dhe ledzohet nënt, mund tjetë 10 dhe ledzohet 90 kur është 0, ja në njëshe, 900, 9000, 900.000, e kështu më radhë. Pra edhe njëherë, si pas vendit që zë, shifra mund të ledzohet si, mund të ledzohet dhe merë vlerat të ndryshma. Rikujtojmë, rrëmbullakimin e numrave 4 shifror me 10 dhe 100 më të afërt. Në këtë rast ne do të rikujtojmë kë rrëmbullakimin me 10 më të afërt. Në rrëmbullakimin me 10 më të afërt, ju thash që, nëse shifrat e njësheve janë nga njëshe në 4, bëjmë 0 shifrën e njësheve dhe e lëm të pandryshuarët të 10-sheve, pra 14-a do të rrëmbullakosej 10, sepse bëhej 0 shifrën e njësheve dhe mbetej e pandryshuar 10-sheja për ardhëse. Do të kishim 13-a mbetet sërish dhe rrëmbullakoset 10. Rrëmbullakoset me 10-shen më përpara, sepse 3-shi është më i vogël se 5-a dhe të gjithë numërorët më të vegjël se 5-a bëjnë 0 shifrën e njëshëve dhe e lënë ashtu të pandryshuarat të 10-shëve. Nëse do të kishim rrëmbullakimin e numrave kur shifra e njëshëve është 5, 6, 7, 8, 9, atëherë ata ne do të kalonim në 0 shifrën e njëshëve dhe do të rrisnim gjithmonë me njësi numërorin e 10-shëve. Pra nëse do të rrëmbullakosja 15-ën, 5-a shkon me 10-shën pasarëse, bën 0 numërorin në njëshe dhe rrit me një njësia të 10-shës. Të gjithë numërorët e dhënë nga 15-a deri në 19, pra 15, 16, 17, 18, 19, afërsisht rrëmbullakimin e tyre me 10-shën e kanë afërsi 20. Pra, përsëritëm, rrëmbullakimin me 10-shën më të afërt. Ajo që do të përsërisim në këtë moment është rrëmbullakimi me 100-shën më të afërt. Do të bazohemi këtë 10-at të 100-shët, duke parë 10-shët dhe 1-shët e numërorit. Dhe nuk do të lidhemi më me 1-shën dhe në 4, po do të lidhemi me 50-ën nga 50-a në 0 dhe nga 50-a në 99. Pra, në qoftë se ne do të kishim një numëror ku dy shifrat e fundit ishin më të vogla se 50, atëherë çdo të bënim? Do të bënim 0 njëshet dhe 10-shet dhe do të linim të pandryshuar shifrën e 100-sheve. Pra kemi 1226, është e rrëmbullakosur me 100-shet të plota afërsisht 1200, me qënë se 26 është më vogël se 50. Pra çdo numëror dy shifror më i vogël se 50, rrëmbullakoset me 100-shën për ardhëse, kurse çdo numëror dy shifror më i madh se 50,
rumbulla kosët me qenqën pasardhëse dhe ne do të bëjmë çfarë? Do të bëjmë 0 k. Do të bëjmë 0 10 dhe 1 shtet e numërorit për të kaluar në rumbulla kemin me qenqën pasardhëse. Pra 790 është afërsisht sa 800, sepse 79 është më e madhe se 50. Ajo ishte çka ai takon të rikujtimit, tani do të kalojmë në rumbullakimin e numrave 4 shifror me mishën më të afërt. Pra, mbaruam në rumbullakimin me 10, rikujtuam ato, rikujtuam rumbullakimin me 100, tani do t'i hymë një rumbullakimi tjetër, rumbullakimit e numrave 4 shifror me mishën më të afërt. Pra, në qoftë se numri i formuar nga 2 shifrat e fundit është më i vogël se 500, fiksoje, kur ne bëjmë rumbullakim me mishën më të afërt, ne do të shikojmë 100, pra komplet klasën e thjesht të numrave, nëse numërori është më i vogël se 500. Ai rumbullakoset me mishën paraardhëse, por nëse numërori është më i madh se 500, pra klasa e thjesht, numërori i dhënë atë është më i madh se 500, rumbullakimi shkon në mishën pasardhëse. Rasti është ky. 1246. Këtë do të shikonim? Do të shikonim numërat e klasës së thjeshtë. Dhe në numërorët e klasës së thjeshtë ne kemi 61, 40 dhe 200. Kjo është klasa e thjeshtë. Dhe në klasën e thjeshtë thash, nëse është më i vogël se 500 rumbullakimi i përket mishës paraardhëse. Pra çfarë do të bëjmë? Do të zerojmë të gjithë klasën e thjeshtë dhe do të lëmë të pandryshuar numërorin në mishë. Pse kjo? Kjo sepse 446 është më e vogël se 500. Pra të gjithë numërorët që janë më të vegjël se 500, rrumbulla kosën me mishë të plota me mishën paraardhëse, pra me mishën në të cilin është dhënë numërori në realitet. Por që ndodh kur është më e madhe se 500, pra kur numërorët në klasën e thjesht janë më të mëdhenj se 500, automatikisht, çdo numëror më i madh se 500 do të rrumbullakosej me mishën pasardhëse. Rrumbullakimi me mishën pasardhëse do të ishte që ne zerojmë të gjithë numërorët e klasës së thjesht, dhe rrisim me një klasën e mishëve. 790 është një numëror në klasën e thjeshtë, por është gjithmonë më i madh se 500. Pra 790 rrumbullakoset me mishën pasardhëse dhe mishja pasardhëse me të është 1000. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse 790 vet është një numëror më i madh se 500. Edhe një herë ju lutem. Për çdo numëror ku klasën e thjeshtë dhe ju e dini që në klasën e thjesht bëjnë pjesë 100, 10, 100, këto janë rendet, nëse në këto rende numërori është më i vogël se 500, ju do të rrumbullakosni këtë numëror me mishën që ekziston, pra me atë të dhënë. Nëse do të kishe 1246, do të rrumbullakosej si 1000, pra kjo është mishja e dhënë. Dhe në qoftë se do të ishte më i madh se 500, do të rrumbullakoset me mishën pasardhëse. Çfarë kemi? Kemi rastet ku unë do t'ju jap numërorin dhe së bashku, ju me mua dhe unë me ju, do të kryejmë rrumbullakimin e tyre me afërsi 1000. Pra do të mbetemi gjithmonë ku? Në vëzhgimin e klasës së thjesht, e numërorëve që bëjnë klasën e thjesht. Dhe në rastin e parë, numërori i parë si do të lexohi? Pa lexojini pak me kujdes një nga një të gjithë numërorët, pasi shumë voglush kanë vështirësi në leximin e numërorëve, por ka dhe të tjerë që kanë akoma më shumë vështirësi në shkrimin e tyre me fjalë. Ja ta punojmë së bashku. Shikoni grafikën. Janë të ndara klasat. 1-10-100 është klasa e thjesht, vend bosh, dhe më pas fillon klasa e mishëve. Dhe fillojmë 14.869. Numërori 2 do t'ishte 27.121. Numërori 3 do t'ishte 322.826. Dhe numërori i fundit që unë kam dhënë do t'ishte 84.000.
e 669. Çfarë na duhet të plotësojmë në pjesën pasardhëse të tabelës? Në pjesën pasardhëse të tabelës na duhet të plotësojmë rrumbullakimin e këtyre numrave me afërsi 100. Pra do të shikojmë klasën e thjesht. Nëse është më e madhe se 500, automatikisht në mishën pasardhëse. Dhe nëse është më e vogël se 500, automatikisht në mishën që është, por duke i zeruar numërorët. Pra do të kishen 14.869 rrumbullakuesit me afërsi 1.000 sa 15.000. Pse 15.000? Është 869 dhe 869 është më e madhe se 500 dhe rrumbullakuesit me mishën pasardhëse. Pra rritet 1, zerohet klasa dhe rritet me 1 klasa e mishëve. 27.121. Si do të ishte i rrumbullakuesur ky numëror me k? Me mishën më të afërt. Dhe ky rrumbullor, numëror me mishën më të afërt do të qejë rrumbullakuesur. 27.000. Pse 27.000? Sepse 121 është më i vogël se 500. Dhe duke qënë më i vogël se 500, zerohet dhe rrumbullakuesit me të njëjtën mishën në cilin e kemi dhënë numërorin. Marrim rastin tjetër. 322.826. Klasa e thjesht është 826. 826 është më e madhe se 500. Pra ku do të shkonim? Si do të rrumbullakuesim? Do të zeronim klasën e thjesht dhe do të rrisnim me 1 k numërorin në klasën e mishëve. Pra do të kishim sa 323.000. Marim rastin ton të fundit. Rastin i fundit është 84.669. Numërorët në klasën e thjesht janë 9.16.600. Pra klasa e thjesht është 669. 669 është më e madhe se kush? Se 500, dhe duke qënë me madhe se 500, rrumbullakuesit ku? Në mishën pasardhëse. Pra zerohen 0, 0, 0 dhe rritet me 1 kush klasa e mishëve. Pra do të kishim 85.000. Uroj të kem ardhur kuptuar. Thellohem dhe kërkoj që të bazoheni. Nëse është më i madh se 500, rrumbullakuesit me mishën pas ardhëse duke rritur me një njësi mishën dhe duke zëruar komplet klasën. Por nëse është më i vogël se 500 numërori i klasës së thjesht, atëherë çfarë na duhet? Na duhet që të zërojmë numërorët, po të ngelemi në të njëjtën klasë, pa e ndryshuar atë. Mbledhja e numrave 2 dhe 3 shifror. Të mbledhësh numëror do të thotë të kesh dy mbledhor, veprimin e mbledhjes dhe gjetja në shumë si rezultat në fund. Kemi mësuar të kryejmë mbledhje në mënyrat ndryshme dhe hap pas hapi. Ajo çka ju keni më të letë për të bërë është ajo mbledhja në shkurt në shtyll i numërorve njëri pas tjetrit. Ju mbetet me idenë që kur kryejni mbledhjen një në mend, shtëpiza e kështu me radhë. Bëni kujdes, përsërisni ushtrimet me mbledhje. Nëse sot ne do të përsërisim fashën e parë ose më të lehtën e mbledhjes, që kemi mësuar të paktën të 3 të 4, do të ishte mbledhja numërorve 2 dhe 3 shifror, pra do të kemi një numëror 2 shifror dhe një numëror 3 shifror të cilë duke vendosur së bashku si mbledhor dhe duke kryer veprimin e mbledhjes, ne do të gjejmë shumën, pra rezultatin e veprimet dhe kemi gjej shumën e 500 e 8-ës me 424 është dhënë më e vështirë, ju janë dhënë dy numra 3 shifror. Pra në këtë rast e dy numrave 3 shifror. Në pozicionimin e dy numrave 3 shifror është dallimi i njëshëve, dhjeshëve dhe qinçëve. Pra numërori i parë njëshën e ka 8, dhjeshën e ka 5 dhe treshën e ka qinçë. Në pozicionim 424 është 4 në njëshe, 2 në 10, ka 2 dhjeqe si pjesë të saj dhe 400 si pjesë të saj nëse do të bënim plotësimin statistikor me tabela. Do të gjejmë shumën e këture dy mbledhorve duke patur parasysh. Në mënyrën e parë, gjatë në rjesht. Pra ju thash kemi përdorur disa mënyre nga viti në vit për gjetjen e shumave të mbledhorve. Në këtë rast po përsërisim mënyrën e parë që është mënyra e të mbledhurit gjatë
në rjesht. Dhe kemi 358 plus 424, kemi 250, 81, është zbërthyer numërori i parë në rënda. Numërori i dytë është 320, 41. Shikoni me kujdes. Kam përdorur grafikën me ngjyra për të treguar që njëshet në të parin janë 4 dhe njëshet në numërorin e dytë janë sa? 8. E kështu me radhë në krahasueshmëri. Vazhdojmë në rastin e dytë. Çfarë do të bëjmë në rastin e dytë? Shikoni. 8 njëshet të parit me 4 njëshet të dytit bëjnë 12 njëshe. Por ne 12 njëshet i këmbejmë në 2 njëshe dhe në 1 djeqe. Pra, 8 njëshe plus 4 njëshe bëjnë në total 12 njëshe shumë e tyre. Këmbimi, ne dim që një shufër është e barabart me 10 kube. Në këtë rast, ne kemi një shufër, pra 1 djeqe, plus edhe 2 kube të mënjanuar. 50 plus 20 plus 10 bëjnë 80. 50 të numërorit të parë plus 20 të numërorit të dytë plus 10 që bëm nga këmbimi njësive të 12-ës në 10 dhe 2-ësha bëjnë në total 80. Atëherë çfarë kemi në veprimin tonë të radhës? 300 plus 400 bëjnë 700 dhe ne do të kishim në total gjithçka 782. Më ndiqë, 700 plus 80 plus 2 njësha. Ndiqë një ngjyrat. Mos u ngatroni me këmbimet. Shikoni me kujdes pasimet dhe mbledhjet e rëndeve njëri pas tjetrit. Duke përsëritur shuma e kujt? E 358-ës me 424 do të ishte plot si rezultati për fundimit 782. Edhe njëherë, 50 plus 20 plus 10 që morëm nga këmbimi bëjnë në total 80. Mbledhja i 100-ve do të kishim 300 plus 400, 700. Atëherë, sa na ngeli njësha? 2. Sa na ngeli 10? 8, dhe sa kishim 107, i shkruar si numërori regu do të ishte 782. Gjej 358 plus 424 shumën atyre. Mënyra e dytë është gjetja e shumës si gjatë në shtyllë. Fillojmë me shkrimin e numërorve 358 plus 424. Vendosja njëri pos tjetri dhe mësueset shpesh ju japin këshilla duke thënë vendosin një mirë numërorët si pas rendeve njëri pos tjetrit, pasi aty ndodhë që mund të gaboni. Dhe gjejmë shumën e 8-ës me 4 të njësheve të dhëna. Dhe do të kishim plot 12. Pse është 12? Sepse është 4 plus 8 bëjnë 12. 50 plus 20 bëjnë 70. Sepse 20 kthehet 10 dhe ne po mbledhim 10-et në këtë rast. Okej, jemi në mbledhjen gjatë në shtyllë të numërorve dhe kemi 20 plus 50 dhe bëjnë 70. Tani do të bëjmë mbledhjen e 100-eve dhe kemi 300 plus 400 që në total është 700. 300 plus 400 që bëjnë 700. Sa është rezultati përfundimtar i kësaj mbledhjeje në shtyllë të numërorve njëri pas tjetrit? Do të ishte plot 782. Ulim dyshin. 10 edhe 70 bëjnë 80. 7 e 100 që dhe pra rezultati përfundimtar shuma e 358 plus 424 është plot 782. Mënyra jonë e tretë për gjetja në shumës është ajo shkurt në shtyllë. Ajo që ka ju në të përditshmën tuaj e bënin shpejt, dhe shumë nga ju e kanë më shumë gjanë, pra loven. Birusha, mos u lofni. Bëjni nga del nga del si pas hapave për të fiksuar çdo mënyrë të gjetjes e shumës dhe rastet për realizimin e rasteve dhe ushtrimeve me mbledhje. Në këtë rast, mënyra jonë e tretë është shkurt në shtyllë, pra do të vendosim numërorët njëri poshtë tjetrit dhe më pas do të gjejmë shumën dhe kemi 358
ku është ndarë 8 njëshe, 50 dhe 300, plus 424 dhe kemi 4 njëshe, 20 dhe 400, numërorët janë të vendosur njëri poshtë tjetrit dhe du të gjejmë shumën e njësheve, cila është 8 plus 4 dhe 8 plus 4 është plus 2 mbë 10. Vendosim dyshin dhe një në mënd lartë, në që se ju e mba një mënd. 10 edhe 5, 50 bëjnë 60, edhe 20 bëjnë 80 dhe 300, plus 400 bëjnë 782. Me shifrat 2, 3, 6, shkruaj numrin më të madhë dhe më të vogël. Basi keni bërë shkrimin e numrit më të madh dhe më të vogël, gjej shkurt në shtyllë shumën. Këto janë kërkesat. Pra cili është numri më i madh? Duke vendosur 2, 3, 6, numri më i vogël dhe më pas gjetja e shumës. Numri më i madh nisi nga më i madhi, ju lutem vendodhjen dhe do të ishte 632. Po më i vogli, pa shikojni më të voglin, do t'ishte 236, 632 plus 236 do t'ishte shuma për realizimin e gjetjes së veprimit dhe vendosim në shtyllë 632, 236 dhe si rezultati për fundimit është që shuma del 2 edhe 6 bëjnë 8, 30 edhe 30 bëjnë 60 dhe vendosim 6, 600 plus 200 bëjnë 800, pra 868. Dhe njërë qëfar bëmë në këto ushtrem? Ne ishin dhënë 3 shifra. Në këto 3 shifra në kërkuhi të shkruanin fillimisht numërorin më të math me to dhe më pas numërorin më të vogël me to. Basi zgjidhëm dhe gjetëm numërorin më të math i cili ishte 632, shkruajtëm dhe gjetëm numërorin më të vogël i cili ishte 236. Më pas gjetëm shumë ndërmjet këtyre dy mbledhorve si pas kërkesës së dhënë në ushtrim dhe në rezultati shuma ishte plot 868. Marim pak me kujdes në rastin ton, gjej shkurt në shtyllë shuman. Pra ju janë dhënë 3 ushtrime, të gjitha janë me vlerë dhe me mbledhje, pra ushtrime të gjetjes së shumës. Janë vendosur bukur numërorët 3 shifror njëri në tjetrin si pas rëndeve që e kryojnë ato, dhe gjetje e shumës 5 plus 7 sa bëjnë? Pa më thoni, bëjnë 12. Këtu vendoset 2 dhe 1 në mënd. E mba një mënd që bëjmë një shtëpis të vogël, 1 në mënd. Kemi mbritur në klasë të 5 dhe ato shtëpiza do ishte mirë të më njanonim duke përdorur mbajtje në mend bukur në realizimin e detyrës. Pra 10 edhe 3 edhe 30 bëjnë 20 edhe 90 sa bëjnë? Bëjnë 100 sa, si me ndoni, 20 edhe 90, sa bëjnë? Bëjnë 130, vendosin 3 dhe ngrem shtëpizën për 100. Rezultati, unë u mora pak me përzgjatje, por ju ma mërmëndja se i keni arritur zgjidhjen dhe keni gjetur që shuma e 435 me 197 është plot 632. Shikoni me kujdes. Tek unë ju sqaroj si, ju sqaroj që numërorët janë vendosur njëri poshtë tjetrit dhe janë dy numëror tre shifror, se cili që mblidhet me njëri tjetrit dhe në dali rezultati e shumës. Përpiqoni ta bëni. Bëjeni me mend pa laps dhe letër, mundeni. Për ata që e kanë pak të vështirë, po ju jap një porosi. Sa herë të më shihni mua në ekran, merreni një laps dhe një letër që ne të punojmë paralelisht, unë nga ekrani dhe ju nga shtëpia. Dhe kryejmë mbledhjen 4 plus 6 bëjnë 10, 0, 1 në mënd. Po e bëj shkurt pa thënë 10, 10 ose 100, 100, ashtu si që ju e doni. 1 në mënd plus 4 në mënd bëjnë 5, plus 8 bëjnë 13, 3, sërish 1 në mënd, 1 në mënd edhe 6 bëjnë 7 edhe 3 bëjnë 10. Pra sa do t'ishtë ajo shumë atë cilën nuk, nuk ju ledzova 100, dhe 10, por ju ndihëm mova në gjuhën tuaj, ashtu si që ju i realizoni. Do t'ishte plot, shuma e 626 me numërorin të 3 shifror, 384, është 1030. Marim rastin ton të tret. Numërorët sërisht janë vendosur njëri poshtë tjetrit në bazë të rendeve të cilët atë ambulojnë, dhe në kërkohet sërisht të gjejmë shumën shkurt.
Besoj se pak minuta është mjaftueshëm që ju të rini në realizimin dhe gjetjen e rezultatit përfundimtar. Si mendoni? Ta jap zgjidhjen. Të shohim së bashku nëse ju keni arritur të gjeni sakt përfundimin dhe gjetjen e shumës së numërorëve 378 plus 254. Patët kohë mjaftushëm. Kam lënë aq shumë kohë sa ndonjëri nga ju thotë, po hapra na jep zgjidhjen se jam në meraka e kam kryer apo jo mirë rezultantin dhe gjetur apo jo mirë shumën. Dhe do të kishim që shuma e 378 plus 254 është plot 632. Detyra e shtëpisë. Detyra e shtëpisë është një përforcim e plot i veprimtarive që unë kreva në këtë orë mësimi dhe kërkuj nga ju që të kryeni në fletore mbledhjet shkurt në shtyll. Pra nuk jam treguar e keqe, në thonjëse. Jam treguar shumë e mirë. Ju kam dhënë një detyrë të shkurtër, për mua më duhet i sakt rezultati i përfundimit në gjetjen e shumave. Nëse unë i kam vendosur të trija shumat e numërorëve në rresht, këtu kërkoj pak kujdes nga ju. Kujdesi që ju duhet kushtoni është vendosja në shtyllë bukur-bukur e numërorëve. Rendet njëri nën tjetrit, njëshja nën njëshe, dhjeçja nën dhjeçe dhe qinçja nën qinçe. Nuk po zgjas më pasi të tre numërorët, tre shumat që unë kërkoj, i janë pjesë e mbledhorëve dhe janë secila prej tyre me mbledhor trishifror. Pra do të kishit 869 plus 576. Në shtyllë, se ndo njëri tak, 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 me mundje ja fut në rjesht, jo. Kushti është i vendosni në shtyllë dhe t'i vendosni në shtyllë si pas rendeve. Me gjithë zemër ju uroj pun të mbarë, detyra është shumë thjeshtë, në këmë vështrimin tim, më pas do jeni ju ata që do më thoni nëse ishte vërtet e thjeshtë apo jo, jam e bindur që të gjithë nga ju duhet a kryeni. Të gjithë nuk do të ketë asnjë që do të ketë vështirësi në menaxhim. Ndoshta dikush do ketë ndo pak nevojë për prindin, po kërkoni ndihmë. Kërkoni. Faleminderit. Mbaroi dhe kjo temë. Mirë takofshim në temat dhe mësimet e ardhshme.